për të lidhur edhe me Rigën në Letoni, ku ndodhet autori i një romani i cili quhet Në hijen e kodrës së gjelave, ka fituar çmimin evropian për letërsinë në vitin 2017 dhe bëhet fjalë për ngjarje të cilat vendosen në një moment historik pra për Letoninë. Mire, kemi në një linjë të drejt për drejt në Skype, pra i themi mirëmëngjes. Good morning, thank you for being with us. And can you tell us more about your book, what it's all about? Yeah, good morning. Greetings from Latvia. Actually, I'm not in Riga. Okay. I'm in countryside. It's near the Baltic That's even Sea. better. It's somewhere very, very far in the north from your perspective, I guess. Nuk jam në Riga në këtë moment, thot ai, po përshëndetje nga Letonia, ndodhem diku në veri të saj, duke pushuar pra në, si thua, natyrën dhe jo në qytet në Letoni. Okay, first of all, I can say that my novel is a part of wider series of historical novels about 20th century in Latvia. Ky është një roman I cili është pjesë e një serie më të gjatë me romane që kanë të bëjnë me historinë e shekullit të 20 në Letoni. Some 9 years ago, one very famous Latvian writer, Gunda Garepše, she came out with the idea to tell the story of our 20th century through the novels. By contemporary Latvian writers. Yeah. Ishte ideja e njërës për autorëve tona, pra që ne të shkruanim si autor letonez historinë e vendit tonë në shekullin e 20 dhe përmes letërsisë pra të shpreheshim historikisht. Yeah, and we, some 12 or 13 Latvian authors, agreed to write one novel about specific time in our country in previous century. Kështu që rreth 13 prej nesh, autor të ndryshëm letonez, ram dakord që të bënim nga një roman mbi periudha të ndryshme historike të vendit. And finally, there were 13 novels published already, and these novels raising many questions about our heritage, our past and experience. Këto 13 romane janë tashmë të shkruar dhe ngrejnë shumë pyetje rreth të kaluarës tonë dhe trashëgimisë gjithashtu. Okay, and my book, it was the first in this series. I was given opportunity to write the novel about 1905, and I'm happy to cover this specific period of time because this is the time when something new is rising up in my country. Ndaj unë kam këtë roman pra dhe kam mbuluar këtë periudhë specifike të historisë së vendit tonë. So Osvalds, my question to you is, were you happy with this part of history and how important is it in the entire history of 20th century for Latvia? And also, why is 20th century so important in your history? What happened to your country specifically then? As I said, I'm really happy about this period of time because it is crucially important for my country. Latvia, as a free country, has been established only 13 years later, 1918, and we were part of Russian Empire at the time covering in the novel. Është një periudhë shumë e rëndësishme sepse vendi ynë u bë I pavarur vetëm 13 vjet pas ngjarjeve që un kam në roman, sepse ishim pjesë e Rusisë deri në atë kohë. So there was this awakening, this national awareness in that time, right? Yeah, and it was a time actually when this idea or possibility of forming the independent country was just born in the minds of some educated Latvians. And this idea of independent country was not wide known at that period of time. Pra ishte pikërisht në atë kohë kur u zgjua, si thua, ndërgjegja kombëtare e letonezëve dhe disa letonezë cilët ishin të arsimuar ishin ata që nxitën këtë ndërgjegje kombëtare, mund ta themi që e ngjashme me diçka që ka ndodhur në Shqipëri. It's similar to the history of Albania as well in a sense. So in this national awakening of awareness. But the major thing maybe that it was a time of first revolutionary movements against Tsar's regime in all big industrial Russian cities, and Riga was one of the largest and fast-moving city at that time. Dhe kjo përkon edhe me periudhën revolucionare, pra në shumë qytete të mëdha të Rusisë dhe Riga ishte njëri ndër qytetet e mëdha ku pati pra ndërkohë që ndërgjegjja kombëtare letoneze zgjohej, ishte në përpjekjet revolucionare të Rusisë e bolshevikëve. You are a journalist too. Was that useful for your book?
Pra jeni dhe gazetarja, ju ka ndihmuar ky fakt edhe për librin, natyrisht për kërkimin dhe për gjithçka tjetër? Sorry? So the fact that you are a journalist, how does that influence your book? Oh, it's influenced a little bit maybe because I'm doing some 8 months. I'm doing very tough research about historical facts, and I think that my experience in journalism helped to do this research. Përvoja ime në gazetari natyrisht që ndihmoi, ishin rreth 8 muaj kur unë deshi të bëja kërkim pra rreth këtij libri. But Osvalds, let's say something about using fiction or historical fiction, if you want, or literature in general, to tell the story, to tell history. How does that work? How was that received in Latvia and with this series of books? Very interesting. Pra e pyes për faktin që mund ta tregosh historinë përmes letërsisë. This series of novels, I must say, that raised very much interest about our history. It's one point, and secondly, it raised the interest of contemporary literature in Latvia. Kjo bëri dy gjëra, në fakt ngriti interesin tek historia jonë kombëtare, por gjithashtu rriti interesin edhe për autorët bashkëkohor të letonisë. And if we talk about historical literature as a whole, I'm sure that this is it helps to raise empathy in the people, actually. Ndihmon kjo, nëse flasim për si thua fiksionin historik, pra letërsinë historike, kjo ndihmon shumë për rritjen e empatisë tek njerëzit. Because it helps to understand the motivations and what is very significant, helps to understand consequences of some actions or lack of actions. Sepse ndihmon që të shikosh motivet historike që njerëzit kanë pasur, por mbi të gjitha ndihmon për të parë edhe pasojat e veprimeve apo të mos veprimeve që mund të ndodhin në histori. Well, it's a pleasure to talk to you. The book is now in Albanian. Yes. It's in every bookstore, and the Albanian readers have a chance to get to know Latvian history and Latvian contemporary literature as well. So thank you very much. Thank you for having me. Thank you. Bye. Thank you.